Një ndër banoret më të dashura për publikun shqiptar të këtij edicioni të Big Brother VIP Albania 2, pa dyshim që ishte Efi. Pak ditë më parë në rrjet qarkulloi lajmi se Efi Dhedhes do t'i zërë vendin Bora Zemanit si moderatore e emisionit Përputhen. Bëni subscribe kanalin Biz Shorts për më të reja rreth showbizit vendor. Në rrjet u tha se burimet brenda Top Channel kanë gati në listë zëvendësuesen e Bora Zemanit, edhe ajo është Efi. Ndërkohë, së fundmi, Bora Zemani ka postuar një video nga Top Channel ku shfaqet me Efin, Olsa Muhametin, Fatjon Kuçarin dhe disa pjesëtar të stafit, duke ngritur edhe më shumë dyshime. Më herët Efi publikoi një video ku thoshte se ishte shumë e lumtur dhe i ftonte ndjekësit të gjenin se ku do të shkonte. Dyshimet na çojnë se ajo do të jetë e ftuar në Përputhen Prime. E mbetet për t'u parë nëse aty do i japin rolin e ri.